Në fokus të operacionit kombëtar kundër evazionit fiskal do të jetë edhe tregu I barnave. Këtë e ka bërë të ditur ministri I Shëndetësisë Ilir Beqaj, I cili ka njoftuar se dikasteri që ai drejton është I angazhuar bashkë me të gjitha strukturat e tjera për të mbështetur operacionin që do të nisë më 1 shtator. Ndërkohë, sipas ministrit Beqaj, ky operacion në fushën e barnave, përveç se do të eliminojë evazionin fiskal, do të garantojë edhe më tepër shëndetin e pacientëve. Duke eliminuar nga tregu barnat e paregjistruara nga autoritetet shëndetësore. Në të njëjtën kohë, Beqaj ju ka bërë thirrje të gjithë atyre që blejnë barna pranë farmacive, që gjithnjë të kërkojnë dhe të marrin edhe kuponin tatimor. Ndryshe nga mallrat dhe shërbimet e tjera, kur vjen fjala për shërbimet shëndetësore dhe tregtimin e barnave, nuk kemi të bëjmë vetëm me anën fiskale të medaljes. Sigurisht që është e rëndësishme që qytetarët paratë që paguajnë të shkojnë në anën e shtetit. Në qytetarët blejnë një bar, apo paguajnë për një shërbim shëndetësor, pjesë e pagesës së tyre është edhe sasia e parave që duhet të shkojë nga privati në arkën e shtetit. Qytetarët e paguajnë këtë sasi parash, por edhe të gjithë privatët e çojnë tek arka e shtetit. Prandaj, duhet të sigurohen që të gjithë pacientët që për barnat apo shërbimet shëndetësore që blejnë në treg, ta marrin kuponin tatimor. Kjo është e vetmja siguri që paratë që secili prej nesh paguan për të shkuar në arkën e shtetit të mbërin në destinacion. Dhe vetëm kështu, qeveria do të mund të ndërtoj më shumë spitale, të furnizoj më mirë spitalet dhe të ofroj shërbim më të mirë. Por, ana tjetër e medaljes ka të bëjë me sigurinë e konsumatorit dhe posaçërisht pacientit. Barnat dhe shërbimet e ofruara në mënyrë informale nuk rrezikojnë vetëm gropën në të ardhmen e shtetit. Ato rrezikojnë shëndetin dhe jetën e pacientit.